Kancelari Gjerman Olaf Scholz është i mendimit se ka ardhur koha për bisedime paqe mes Ukrainës dhe Rusisë. Opozita Gjermane kritikon qeverinë, edhe Moska ka reaguar. Scholz zhvilloi takime kok më kok me presidentin Ukrainës me 6 shtator në aeroportin e Frankfurtit. Në Gjermani shkruan Deutsche Welle. Në kancelarinë e Berlinit ekziston mendimi se ka ardhur koha për përpjekje më intensive diplomatike për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë. Në një intervistë për ZDF me 8 shtator, kancelari Olaf Scholz tha se mendon se tani është momenti kur gjithashtu duhet të diskutojmë se si mund të kalojmë nga kjo situatë lufte në paqe më shpejt se sa duket aktualisht. Por socialdemokrati nuk ka dhënë ndonjë sugjerim konkret për këtë. Megjithatë, ai mbështeti idenë që Rusia gjithashtu duhet të marrë pjesë në samitin e arshëm të paqes. Opozita konservatore CDU-CSU në Berlin reagoi me njëra ashpër pas fjalëve të kancelarit Scholz. Kjo lëvizje e kancelarit ishte e parashikueshme sepse përshtatet me strategjinë e pjesëve brenda SPD-s që duan të shtyjnë me kujdes Ukrainën në një paqe të rreme të diktuar nga Rusia, në të cilën mbështetja gradualisht zvoglohet, e në vend të kësaj kërkohen negociata të rreme, tha politikani i CDU-s për çështjet e jashtme Rodri Kissenwatter për Bild. Edhe kolegu i tij partisë së tij theksoi për Berliner Zeitung se nuk mund të jesh Putini një ndër më të mëdhenjtë se sa të detyrosh Ukrainën në tryezën e bisedimeve, ndërsa i vazhdon të vras në Donbas. Ne të gjithë duam negociata, por i takon agresionit të ndaloj agresionin, thaj. Skeptik janë dhe të gjelbrit, pjesë e koalicionit të qeveritarë. Si pas agjensisë lajmeve DPA, bashkëkryetarit të gjelbërve, tha për Berliner se gatishmëria në Kremlin për të pasur diskutime në kushte të barabarta nuk është veçanërisht e madhe. Megjithatë, negociatat me Rusinë janë të nevojshme edhe në formën e konferencave të paqes, tha bashkëkryetari federal i Aleancës të Gjelbërve. Deklarata e Scholz për të ulur Ukrainën dhe Rusinë në tryezën e bisedimeve nuk është e befasishme për vëzhguesit. Humbjet e hidhura të socialdemokratëve në zgjedhjet shtetërore në shtetet lindore të Gjermanisë, Saksoni dhe Turingi ka të ngjarë të jenë një nga arsyet e komenteve të kancelarit, siç janë dhe zgjedhjet e ardhshme në landin e Brandenburgut, gjithashtu në Gjermaninë lindore me 22 shtator. Ky land aktualisht qeveriset nga kolegu i partisë Scholzit, Dietmar Witka.